Popullata e Kosovës konsiderohet si njëra prej kundërshtuarve më të mëdhej të komunizmit. Ngritja e institucioneve të Shqipërisë etnike, bashkimi i shqiptarëve në një shtet të vetëm nën protektoratin e nazifashizmit. Mirëmbrëma shikues të nderuar. Jo rrallëherë në Ballkan patriotët janë bërë tradhtar dhe tradhtarët patriot brenda një nate. Historia në këto treva është shkruar nga sundimtarët apo pushtuesit e momentit dhe është ndryshuar kur në fron ose pushtet kanë ardhur të tjerë njerëz. Kështu ka ndodhur edhe në Kosovë dhe sidomos për ngjarjet që lidhen me periudhën e vështirë mes dy luftrave botërore, vitet e luftës së dytë botërore dhe pushtimin e Kosovës nga komunistët jugoslav. Por duket se kjo periudhë ndriçohet përfundimisht nëse ju referohemi dokumenteve të deklasifikuara nga Agjencia Qendrore e Inteligjencës Amerikane, e njohur si CIA. Zona Express ka realizuar një dokumentar dy pjesësh të bazuar plotësisht në këto dokumente, e të cilat duket se do të ndryshojnë bindjen tonë për shumë ngjarje dhe shumë figura historike. Ju ftoj të ndisni pjesën e parë të dokumentarit CIA për Kosovën. Kosovo, ricongiunta all'Albania. Do thot, ndihet një qallëri e madhe shqiptarëve në territorin e Kosovës së sasanë. Për herë të parë, arsimi është që flamuri kombëtar. Rezistenca thujase më e fundit në Evropë ka ekzistuar me brigadat e Shabon Pëllushës. Pas 1945, që ishin kthyer në Kosovë nga Shqipëria, që kishin përhapë arsimin, kulturën, ndjenin e krenarisë kombëtare. 90% të këtyre dokumentacioneve të konsultuara janë dokumentacione reale të cilat të shfaqin momente shumë të rëndësishme të kësaj periudhe të historisë. Kështu i kishte pritur populli shqiptar i Kosovës disa udhëheqës ushtarak italian në korrikun e vitit 1941. Në shikim të parë, gjithçka ngjan në një shfaqje fashiste, të përgatitur nga pushtuesit e rinj dhe e filmuar nga kamerat e Institutit Luqe, i njohur për propagandën e tij në kohën e Mussolinit. Megjithatë, duket se e vërteta është tjetër, nëse ju referohemi dokumenteve të Agjencisë Qendrore të Inteligjencës Amerikane, e njohur si CIA. Pushtuesit fashist ishin gjetur përkrahje të konsiderueshme në mesin e popullatës shqiptare në Kosovë. Sigurisht, jo për shkak të ideologjisë, por për faktin se gjatë pushtimit të tyre Kosova ishte bashkuar Shqipërisë dhe shqiptarët ishin bërë zot në vendin e tyre. Në të njëjtën kohë, atyre u ishte hequr qafësh terrori dhe shtypja serbe. Propaganda komuniste për 50 vjet
i kishte paraqitur italianët dhe gjermanët si shtypës të popullit, kurse komunistët si çlirimtar. Por, dokumentet e CIA-s për Kosovën paraqesin një tablo tjetër, dhe jo vetëm për këtë çështje, por edhe për shumë të tjera. Kjo agjensi ka deklasifikuar kohën e fundit qindra dokumente për Kosovën, të cilat shpjegojnë shumë çka për një prej periudhave më kritike të popullit të Kosovës, luftën e dytë botërore, bashkimin e Kosovës me Shqipërinë dhe marrjen e pushtetit nga komunistët jugoslav. Përmendin emra heronjsh dhe tradhtarësh dhe sillin në kujtesë ngjarje të ndodhura në Kosovë e të padëgjuara kur më parë. Zona Express, në një dokumentar dy pjesësh, do t'i shpalos ekskluzivisht të gjitha këto dokumente sekrete të CIA-s për Kosovën. Kjo është edhe një gjë ndoshta qesharake në kuptimin për gjeneratat e vjetra, sidomos për atë kohë sistemin tonë paralel me LDK-n e Ibrahim Rugovës, kur non stop flitej se ne duhet t'i tregojmë botës sepse nuk është i informuar për çështjen që shqiptarët po heqen, po përzihen nga Kosova, po ndodhin këto dhe non stop është punuar në një propagandë për të vendosur botën, duke gjithmonë e pasur frikën që bota nuk është duke e ditur se çfarë në fakt po ndodh në teren. Me publikimin e dosjeve të CIA-s e kuptojmë fort mirë që ata jo që, si, që nuk e kanë ditur, por kanë qenë shumë mirë të informuar qysh nga viti 1945 deri në vitin 1999 për të gjitha pjesët e shkeljet, represionit shqiptar, pastrimi etnik, vrasit, shpërnguljet, gjendja ekonomike. Plus kësaj kanë shkuar edhe më larg, do të thotë kanë bërë edhe analiza, cilat nëse i lexojmë dosjet e tyre në viteve 40-50, e shohim që kanë qenë sakta në vitin 99. Kjo që thot gazetari Valon Syla është më se e vërtet. Dokumentet e deklasifikuara të CIA-s shpjegojnë gjithçka, deri në detaje. Madje, aty ka informata që çuditërisht edhe historianët ton nuk i kanë publikuar asnjëherë. Prandaj mua më ka lënë përshtypje jashtëzakonisht madhe mënyra se si ata ju kanë qasë problemit Kosovës si nga aspekti historik, nga aspekti i trajtimit politik, nga pozita ekonomike e popullatës shqiptare, apo shqiptarëve të Kosovës, nga aspekti kulturor dhe, si s'dihet, Kosova aso kohë ka pas një mprapametje të theksume, për arsye se ka pas një përmi 90% popullsis analfabete, mirë po mbit gjitha ata e kanë gjithë, si me thonë, atë vlerën univerzale të idesë e lirisë dhe të ndjenjës e patriotismit e të nacionalizmit shqiptarë në Kosovë. Për afërsisht dikon 80-90% të këtyre dokumentacioneve të konsultuara janë dokumentacione reale të cilat të shfaqin momente shumë të rëndësishme të kësaj periudhe të historisë. Fundja amerikanët nuk kanë pasur arsye që të jenë tendencioz në raport me situatën dhe zhvillimet e përgjithshme që kanë qenë në Kosovë, por edhe me gjerën e rajonin e Ballkanit. Në fillim të raportit të CIA-s për Kosovën, që mban datën 7 janar 1953, jepen specifikat e përgjithshme për shqiptarët në ish Jugoslavi. Numri i popullsisë
dhe ngjarjet kryesore të ndodhura deri në vitin 1944. Minoriteti shqiptar në Jugosllavi përbëhet prej një popullate prej 900.000 banorëve, të cilët jetojnë në Kosovë, në Maltezi dhe në Maqedoninë Perëndimore. Teorikisht, Kosova është një pjesë e rajonit autonom të Republikës së Serbisë, e cila është pjesë e republikave të Federatës Jugoslave. Duke jashtuar me tohin Kosovës, rajoni autonom mori emrin Kosmet. Kosmeti ka parafërsisht 750.000 banor, prej të cilëve 85% janë shqiptar. Raporti sakson se pasi që konferenca e Londrës e vitit 1913 shkëputi Kosovën nga Shqipëria dhe ja udhëroi atë Serbisë, shumë patriot kosovar u vendosën në qytete të ndryshme të Shqipërisë, si në Fush Kruj, Mamurras, Fush e Mbretit, Elbasan, Myzeqe dhe në vende të tjera. Këtu bëjnë pjesë edhe shumë familje fisnike dhe shumë personalitete të kishës katolike. Atë Shtjefën Kurti, Gjëmbi Caku dhe Mikel Shala shpëtuan gjallë duke ikur në Shqipëri me 1929. Në të njëjtën kohë, qeveria Shqipërisë dërgoi një notë të fortë proteste në lidhjen e kombeve për vrasjen e Atë Shtjefën Gjeqovit. Vrasja përshkruhet në librin e Dr. Vasfis Amimit i botuar në Tiranë me 1943. Është e vërtet. Kemi pas raste të caktuara kur për shembull në treven e Kosovës janë persekutuar ose saktësisht janë vra krerët fetar, shqiptar, katolik, por edhe musliman. Kemi raste kur janë vra. Në Mitrovicë kanë ndodhur vrasje të tilla të montume për të mos leju depërtimin e idesë edhe zhvillimin e idesë shqiptare në kuadrë territorit Kosovës. Për shembull, Shtjefën Gjeqovin e kanë vërë sërbët, për arsye se ai ka qenë njëri prej mbledhësve edhe dokumentuesve më të mëdhej të asaj kohe të trashëgimisë dhe të arkeologjisë në Kosovë. Dhe është vërë pikërisht për këtu shkrime, për këtë dëshmi që ai e bën në lidhje me kulturën edhe të kalumën tonë në Kosovë. Këto janë ngjarje të cilat të hidhuna, por të cilat i kemi pritu dhe me të drejt dokumentacionit që është paraqitur aty, me të drejt e potencon si një fakt shumë të rëndësishëm, sepse për shqiptarët ka qenë ndalume festimi festave fetare, e mos flasim për ato kombëtare, ndërsa sërbët i kanë shfrytzu. Edhe për kundër faktit se në për literaturën e sotshme sërbe potencohen sërbët si viktimë kohën e komunizmit, ajo e cila vetë fakti edhe vetë emri Jugoslavi të jep me kuptu se na kemi qenë popullat e dorës dytë, sepse vetë emri Jugoslavia shtetë i slavëve të jugut. Dhe dhe më thonë, ata që nuk janë slavë, shteti për ta nuk është. Po, unë personalisht veprimet e komunizmit dhe fenomenin e asimilimit, shpërngulis e shqiptarëve, shoh që nga fundi shekullit 18, shekullit 19, dhe këta e shoh vetëm si vazhdimësi të projekteve panslaviste për asimilimin e shqiptarëve, shpërnguljet, vrasjet, do që kanë vazhdu. Ato projekte janë të njohura dhe në të njëjtën mënyrë kanë vepruar dhe komunistët jugoslavë e kanë shfrytzuar rasin. Janë të njohura disa projekte për shpërnguljet e shqiptarëve në Turqi, periudhat të dhunës, të plaçkitjes, të vrasjeve, burgosjeve, do të është e njëjta metodë, e njëjta platformë që ka vazhdu, si kurse në shekujt e majhëshëm që cika.
Mes dy luftrave botërore, sipas CIA-s, autoritetet jugoslave kishin shfrytzuar ignorancën e masave dhe nën pretekstin se ata ishin turq për shkak të fesë muslimane, u a kishin mohuar të drejtën të flasin gjuhën e tyre dhe u përpoqën që t'u aq rrënjosin traditat dhe ndjenjat patriotike e nacionaliste. Por, gjërat do të ndryshonin kur Shqipëria të pushtoi nga italianët. Me 7 prill 1939, Shqipëria u okupua nga Italia dhe që prej këtij momenti, shqiptarët që jetonin brenda kufive të vitit 1913 të Shqipërisë së Lirë, të gjallëruar nga patriotizmi dhe dashuria për lirinë, luftuan kundër Italisë dhe Gjermanisë, të cilat u aprivuan liritë. Situata e shqiptarëve të Kosovës gjatë luftës ishte më ndryshe. Ata ishin shtetas të Jugoslavisë dhe Italia e Gjermania i çliruan ata. Gjurmët të zgjedhjes së rënd Jugoslave do të rëndojnë mbi ta dhe në të ardhmen. Me 1944, kur Kosova dukej se kishte rënë në fund të greminës, njerëzit e saj u shpëtuan dhe u bashkuan me Shqipërinë. Në këtë kohë, Ministria Shqiptare e Edukimit Publik në Tiranë kishte dërguar grupe mësuesish dhe zyrtar të administratës në Kosovë. Me 1941 dhe 1942. Është interesant se në këtë kohë, shqiptarët ishin sjell denjësisht me minoritetin serb, ndryshe nga këta të fundit kur e kishin pasur pushtetin në dorë. Nën regjimin shqiptar në Kosovë, serbët dhe malazezët gëzonin të drejtat e përfaqësimit në përgjykata kundër shkeljeve nga shqiptarët. Edhe në rast të shkeljeve, shteti do të intervenonte direkt në favor të tyre. Për shembull, me 1944, një ushtar i divizionit Skanderbeg vrau një serb në Prizren për gjakmarrje. Xhafer Deva urdhëroi personalisht që vrasësi të pushkatuaj në vendin ku kishte kryer krimin. Por, paralelisht, edhe komunistët kishin filluar të lëshonin rrënjë në Kosovë, përmes përqarjes mes shqiptarëve të Kosovës dhe atyre të Shqipërisë. Kryesisht serbët dhe malazezët kishin treguar prirje për t'ju bashkuar komunistëve, por fitoria atyre kryesore do të vinte tek në vitin 1942, kur nxitin shqiptarët që ta djegin qytetin e Pejës, thuhet në raportin e CIA-s. Në dimbrin e vitit 1943, u kryen masakra të shkollës së gjerë ndaj kosovareve në Rozhaj. 500 burra u vranë me thika dhe mitraloza në sulmet, fillimisht nga qetnekët dhe pastaj nga partizanët. Përkundër katastrofave si kjo, kosovarët mbetën të patundur dhe besnik ndaj aleancës së shtëpisë së Savojit. Ata u rekrutuan në Armatën Nacionale të Qeverisë së Shqipërisë dhe organizuan betejë kundër partizanëve e qetnikëve. Ata zmbrapsën sulmet e partizanëve e qetnikëve në Plav, Guci, Rozhaj, Tutin, Mitrovic, Rashk e Kurshumli, në malet e rajonit të Gjilanit, përgjatë lumit Morava dhe në vendet ku flitej Shqipja. Ata riafirmuan të drejtën e pavarësisë duke ringjallur me 1942 lidhjen e dytë të Prizrenit të udhëhequr nga Bedri Pejani. Me këtë lidhje, ata ringjallën traditat e lidhjes së parë. Të gjithë shqiptarët i u bashkuan thirrjes së lidhjes gati për të mbrojtur kufijtë dhe shtetin am. Ata mbrojtën këta kufijtë derisa ushtria sovjetike arriti në Serbi. Nëse analizojmë do të thotë raportet e CIA-s, për një Jugosloven të pas luftës dytë botërore, amerikanët, për shkak propagandës brendshme, shumica kanë menduar se i takojnë filmave cowboy dhe indian. Do të thotë, kjo ka qenë një farë përshtypje për gjithë me Jugoslovenve, për shkak se një Jugoslavi dhe në Kosovë nga Amerika publikoheshin vetëm filma western dhe nuk publikoheshin filma të tjerë të cilat mund të përshkruanin Amerikën si një vend shumë zhvilluar dhe tashmë një fuqi e re botërore. Do të thotë, është sot publikimi tyre për shumë njerëz të asaj kohe
do thot ose për njerëz të pensionuar sot kur i lexojnë ato dosje besoj se do të ishin të befasuar me cilësinë e tyre, duke pasur parasysh që ata flasin prej fillimit të pastrimit të qetë etnik, do thot prej luftës së parë botërore, shpërngulja e shqiptarëve në Shqipëri. Në dosjet e cilës mund t'i shohim saksisht sa shqiptar janë shpërngulur, në cilat vende janë shpërngulur në Shqipëri, në do të përmendet Kruja, Elbasani, Qerreti i Kavajës, vendet ku edhe sot jetojnë atje shqiptarët, përmendet Turqia, migrimi i shqiptarëve në Turqi dhe një tendencë e Jugosllavisë dhe e Serbisë për ta pastruar etnikisht Kosovën. Do thotë është regjistruar kjo më një herë gjatë viteve 30, gjatë viteve më një herë mas luftës dytë botënore 52, 1952 e tjerë deri në vitin 1999. Është shumë interesante se raporti i CIA-s paraqet plotësisht pozitiv rolin e shqiptarëve në këtë kohë, pavarësisht bashkëpunimit me fashistët. Sigurisht, për shkak se agjensitë amerikane e shihnin këtë rol për asnjë moment ideologjik, por thjesht si një mundësi të cilën shqiptarët e shfrytëzonin për mbijetesë kombëtare. Por jo krejt shqiptarët ishin në këtë anë. Fadil Hoxha e vëllezërit Nimani, sipas raportit, kishin qenë ngushtë të lidhur me komunistët serb dhe malazez. Ata kishin arritur të fitojnë terren me ndryshimin e kohës së luftës. Por edhe kur në skenë del Sale Bushnjaku, i cili në fakt ishte famkeqi Dushan Mugosha, i cili urdhëroi që Enver Hoxha, Mustafa Gjinishi, Omer Nishani dhe të tjerë të atisoj të shpallëshin çlirimtarët e kombit. Patriotët shqiptar e kuptuan fare mirë se forcat e boshtit po shpërbëheshin. Hapja një fronti të dytë nga alatët i bindi ata se komunistët do merrnin hisën më të madhe të ndihmës e alatëve e pastaj antifashistët. Komunistët mashtruan nacionalistët shqiptar duke kërkuar që diskutimi për çështjen e Kosovës të shtyi për një datë tjetër, deri në zgjidhje që mund të arrihej me plebishit. Kosovarët, le të themi, kishin rënë në rrjetën e përgatitur nga dy mjeshtrit e intrigave, Dushan Mugosha dhe Miladin Popovici. Ishte e pamundur të luftoj kundër komunistëve të udhëhequr nga Enver Hoxha, dhe në të njëjtën kohë t'ju bëj ball malazezëve, sërbëve, qetnikëve dhe bulgarëve. Për kundër fatit të pafavërshëm, kosovarët bën çështë mundur të ruajnë pavarësinë e tyre. Prej vitit 1941 deri më 1944, ata rezistuan si muri kalas duke mbrojtur kufit. Ata mbajtën rregullin publik në trojet e tyre dhe ishin një faktor i rëndësishëm në shuarjen e problemeve të provokuara nga komunistët në tokën shqiptare. Tashin në ka shumë gabime që me ose pa vetë dije e në bërni, nuk mund t'i akuzojmë të gjitha strukturat komuniste shqiptare, po mendoj sepse edhe në mesin e komunistëve ka pasur njerëz idealist të cilët e kanë parë platformën komuniste si mundësi për të realizuar diçka nga pretendimet kombëtare. Mirë po kemi edhe struktura tjera të shqiptarëve, dhe më thonë antarët partisë komuniste, të cilët kanë qenë ose njerëz shqitur, ose që praktikisht kanë qenë njerëz jo mendoj nivel të në kuptimin e zhvillimit, emancipimit, edhe politik, po edhe arsimor dhe kombëtare tjera. Pra ndaj, edhe duke pas parasysh pamjen, nivelin emancipimit edhe të edukimit, shkollimit shqiptarëve, ka qenë situatë jashtëzakonisht të zëshme dhe në një farë mënyrë shumë e përshtatshme për të manipuluar ose për të manipuluar nga ana e komunistëve serbë dhe atyre jugoslavë, që natyrisht Kosovë si ka sjell pasojë. Partizanët komunistë të Shqipërisë nuk ishin të forca duhej për të ruajtur rendin, pasi numronin vetëm 15 deri në 30 grupe të armatosura. E arritura e tyre e vetme ishte dalimi i tri makinave që bartnin civil dhe vrasja e atë Lorenz Mitrovicit dhe një ushtari në Rastavic të Gjakovës, thot raporti.
sa forca kishin në dispozicion partizanët në Kosovë. Në tetor të 1944, kur Shefqet Peci, komandant i divizionit të 3 të komunistëve shqiptar, caktoi Fadil Hoxhin komandant të forcave nacional qlirimtare të Kosovës me Tohis, ky fundit kishte vetëm 80 mbështetës, 20 prej të cilëve ishin dërguar nga Gani Bej Kryeziu, i cili sapo ishte prishur me komunistët për shkak të vrasjes së këshilltarit të tij Lazar Fundo. Si pasoj, Kryeziu detyrua të qëndroi fshehur për një kohë. Me 5 janar 1945, ai u arrestua dhe 30 ndjekësit e tij u pushkatuan. Nacional qlirimtarët mblodhen në shkrime për të vërtetuar se Kryeziu ishte tradhtar burgjes dhe e kishte shitur veten te Kara Gjorgjeviqi. Ai ishte dënuar me 5 vjet burg pa gjyqë. Më vonë ishte vrarë. Por, me shkërmoqjen e forcave të boshtit, si pas raportit të CIA-s, partizanët në Shqipëri arritën të ngrejnë krye dhe u futën hapur në skenën politike. Prej vitit 1941, kur Kosova u bashkua me Shqipërin, deri me 1944, kur slava komunistët morën pushtetin, qytetarët sërb dhe malazez ishin trajtuar një lloj si shqiptarët e Kosovës, mund të thuhet me barazi të plot. Vuajtën vetëm ata individ që ishin kundër regjimit dhe merreshin me intriga politike. Kishte liri të plot fetare, rendi publik ishte shembullor. Shqiptarët, sërbet dhe malazezët mund të udhëtonin pa ushqetësuar në përqytete dhe territorin e Shqipërisë. Tregtarët e tyre mund të shkonin dhe të shisnin e të blinin mallra. Askush nuk ishte i uritur sepse kishte ushqim me bullëk në fshatra dhe në qytete. Depot ishin gjithmonë të mbushura me mallra të ndryshme, dyqanet të reja u hapën. Kostoja e jetesës u rrit gjatë kohës së luftës, por kjo ndodhi kryesisht për shkak se qeveria shqiptare braktisi standardin e arit. Nuk mund të thuhet se vetëm shqiptarët, domethënë, kanë përjetuar këto të këqija, por komunizmi i ka pas dy determinanta, domethënë, si parime kryesore. E para, shpronësimin e popullatës nga prona private, tash merren në mend të një popullate e cila ka qenë 95% në fshat. Popullat që ka qenë agrare, që ka sigurue mirëqenjen ekonomike prej, si me thonë, punës e tyre në pronat e tyre. Dhe këtu, do më thonë, ipet një përshkrim shumë i thukt i gjendjes ekonomike, i pozicionit politik, i aspektit psikologjik, i trysnive, dhe atët të cilën organet e pushtetit Jugoslav nuk arritën me bon me lufta, me, si më thonë, shpërngullin e shqiptarve, sepse, si s'dijet, ka pas elaborate qysh në 37-ën, Akademik Vasa Qubrilovici, që ka artuar një elaborate detajuar, se si duhet Jugoslavia të qlirohet prej bagajit të shqiptarve. Edhe ai e thekson në mënyrë të veçantë si kjo duhet të jetë në mënyrë efektive, me metodat më të dhunshme, me likuidime, me shpërngulje dhe me pushkatime me gjyqje pa gjyqje. Situata në Kosovë do të bëhej kaotike pasi që komunistët zgjeruan terren. Në këtë kohë, në Kosovë kishin hyrë edhe partizanët nga Shqipëria, të cilët po i ndisnin forcat gjermane që edhe ashtu po tërhiqeshin. Madje, luftëtarët shqiptar
kishin shkuar deri në Vojvodinë në ndjekje të Gjermaneve, Sakson raporti. Edhe Shaban Polluzha ishte urdhëruar të formonte një brigadë me qëllim të ndjekjes së Gjermaneve, por profesori Ymer Berisha nga Drenica i kishte bindur nacionalistët që të rrinin në shtëpitë e tyre, i bindur se ky ishte një kurdh serb që shqiptarët ta boshatisnin Kosovën. Betejë në favor të komunistëve e nisur nga Shaban Polluzha kundër Kosovës u shtjellua edhe në pikën kombëtare. Kryengritja e nacionalistëve nisi në Drenicë dhe Llap, banorët e të cilave rajone ishin besnik të traditës nacionaliste të Xhafer Devës. Pas kësaj, militantë nga të gjitha pjesët e vendit ju bashkuan kryengritjes. Betejat heroike të racës shqiptare kundër sërbeve edhe njëherë u përsëritën nëpër majat e maleve të ashpra dhe me borë. Rreth 600 kosovar ranë në betejë, por slavët e paguan me 2500 të vrarë. Tri betejat më të mëdha u zhvilluan në Drenicë, Gjilan dhe Ferizaj. Është mas e vërtet, popullata e Kosovës konsideruat si njëra prej kundërshtuarve më të mëdhejt komunizmit në të rajonin e Ballkanit. Kjo dëshmohet edhe me dokumentacione edhe me korespondencat të diplomatëve të huaj edhe të ambasadorëve. Konsiderohet si njëra prej popullatave si më vështirë do ta pranonte komunizmin për arsye të konflikteve që kanë ekzistuar në mes të shqiptarëve dhe serbëve. Këtu dhe ngjarjeve të hidhura edhe për shtypjeve që i kanë pasur shqiptarët për serbët. Dhe shqiptarët në atë ku vedia jonë shësërore nuk ka qenë shumë e lartë për të njoft se kush është edhe që ka përmbajtur ideologjia komuniste, por komunizmin e kanë personifiku me sërbin. Dhe me këtë rast, dhe më thonë, ka qenë shumë e fështirë pranimi i një ideologjia të tilë. Rezistenca thuja se ma e fundit në Evropë ka egzistu me brigadët e Shaban Polluzhës, edhe me luftën që është bënë Shalë Bajgores nga Ahmed Selasi me bashkëluftetar, edhe kjo është njëra prej ngjarjeve më të bujshme të historisë kombëtare, por që nuk e kemi dokumentuar, edhe nuk e kemi fut në analet e shkencës sonë. Sepse ka qenë një prej rezistencave të fundit antikomuniste në Evropë. Pikërisht edhe në Shalë të Bajgores, gjithsesi në Kosovë, po edhe në Shqipëri kur marrim për arsyesh rezistencën edhe kryengritjen e Kelmendit në krye me Jani Calin edhe luftëtarët e tjerë, shqiptarët nuk e kam pranu me qef komunizmin. Kjo është e dokumentume. Nuk e kam pranu me qef edhe nuk kanë pas guxim edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë të paraqiten direkt komunistët, por janë mbështjellë përmes figurave të tjera që ka qenë të akceptueshme në popull. Komunistë janë kanë edhe sërbet, komunistë kanë qenë edhe kroatët, komunistë kanë qenë edhe të tjerët, por nuk kanë qenë të dëmtuar sa kemi qenë na shqiptarët prej këtij fenomeni. Për shembull, na kena rastin e Shqipërisë, Enver Hoxha nuk kalon kund monument të besimit, as krishter, as islam gati pa rënë ose pa kthyr në magazina, sepse feja komuniste ka propagandu që duhet me kont pa fe, në farforme, me kont në lloj ateizmi, ndërsa të tjerët i kanë pas të gjitha benefitet, sërb, edhe kanë qenë komunist, po kanë qenë edhe ortodoks. Kroatët kanë qenë komunistë, kanë qenë krishterë, do më thonë katolikë, edhe nuk kanë pasë në farë të lashe me këto, ndërsa në shqiptartë, ose nuk kena ditë me shfrytzu e benefitet, ose kemi qenë të mashtrum edhe të hekun maketë se sa popuj tjerë. Në të njëjtën kohë, edhe në rajonin e Gjilanit, në Nudheqin e Mullaj Idrizit, ishte rritur revolta. Ata kishin shënuar edhe disa fitore, si që është pushtimi i Ferizajt, por ishin detyruar të tërhiqeshin në munges të municionit. Dushan Mugosha dhe bashkëpunëtori i tij ngushtë Milladin Popovici janë fajtorët kryesor për mposhtjen e shqiptarëve kosovar nga komunistët. Kthimi i Jugoslavëve në Kosovë dhe politika që ata përfaqësonin çuan në reagimin e vendasve. Me 14 mars 1945, Haki Taha, një mësues, vrau Popovicin në Prishtinë.
shkrimin njëherë u arrestua, u vra dhe u tërhëq zvarë në për rrugë me mbi shkrimin ngjitur në gjaks. Vdekje të rathtarëve, lirish shqiptarëve. Komunistët slav ju hakmarën për vrasin e Popovicit duke vrarë 1600 kosovar, antarë të brigadës komuniste të stacionuar në Tivar në Malë të Zi. Edhe një prov tjetër e masakrës kundër këtyre burrave është fakti se asnjë i vrarë nuk është regjistruar në Tivar në listat zyrtare të komunistëve me 17 dhe 18 mars. Fadil Hoxha, unë nuk mendoj se është një hero, nëse e shikojmë në aspektin historik, por nuk mund të konsiderohet asnjë një tradhtar. Duhet ta kuptojmë kohën kur Fadil Hoxha ka qenë një lider i Kosovës, dhe të ta kuptojmë kohën dhe rrethonat. Kush ishte Kosova në vitin 1945? Sot Kosova është një shtet i pavarur, është shumë lehtë sot të jesh kryeministër i Kosovës në mbështetjen e Amerikës, me mbështetjen e vendeve të Kvintit. Është shumë e lehtë për një kryeministër i Kosovës. Para mendoni se si ka mundur një kryeministër i Kosovës në një autonomi në Serbi, me një Shqipëri proruse, të funksionoj në një teren Kosova. Unë besoj që Fadil Hoxha nuk ka ndikuar në slavizimin e Kosovës për arsye të thjeshtë. Fadil Hoxha nuk e kishte atë fuqi, as atë mandat, as atë ide. Fadil Hoxha ka mundur të shukas për shkak të represionit madhë komunist dhe ka mundur të jetë i pafuqishëm në këtë rikolonizim të Kosovës që ka ndodhur me malazezët edhe me serbët në Kosovë. Për Fadil Hoxha mendoj se ka qenë i pafuqishëm, por kurse si fajtor, ose që ka pas një agent të veçantë për atë punë. Prej tetorit të vitit 1944, komunistët mbajtin një regjistër të saktë të emrave të atyre që morën dënime të rënda, përfshirë edhe dënimin me vdekje. Emrat e martirëve shqiptar, të varur ose të vrarë, mund të gjenden në listat e regjistruara në të ashtu quajtura gjyqet e popullit. Dënimet të tilla me vdekje, në fakt, diktoheshin nga Partia Komuniste dhe teksti i kalohet UDB-s dhe lexohej në gjykat, vetëm për të krijuar përshtypjen e një gjykimi të drejt e demokratik. Gjatë neteve të errta e të ftofta të viteve 1944, 1945, 1946, të dënuarit me vdekje nxirreshin nga qelit, ngarkoheshin nëpër kamion dhe dërgoheshin në vende të braktisura, në Gërmi, Lukac, Moglic dhe Kalas, ose në majat e Ibrit e Zveçanit. Kur akte as të shëmtuara mund të kryhen në një shtet, është e kohë të flitet për lirit. Ngjarjet që kanë ndodhur e tregojnë këtë më së miri. Për shembull, kur po përgatiteshin zgjedhjet e përgjithshme për gjoja prezantimin e lirisë së shprehjes për njerëzit në Kosovë, autoritetet slave organizuan një takim në Prizren, vetëm me ftesa, në fillim të majit 1945, dhe delegatët ishin përzgjedhur ekskluzivisht vetëm nga nacional çlirimtarët. Në këtë takim, organizata sapo formuar e Komiteti Shqiptar për Kosovë dhe Metohi dhe organizata e Frontit Popullor propozuan një rezolut e cila thoshte se populli shqiptar me vullnetin e lirë shpreh dëshirën që të mbetet nën kufijtë e Jugosllavisë. Kur njerëzit pyesnin komisarët politik gjatë ditës së zgjedhjeve se pse nuk ka shqiptar në kutitë e votimit, zyrtarët përgjigjeshin: "Prandaj e tër bota ta di se Enver Hoxha, Tito dhe Stalini janë një dhe të njëjtit. Nuk do të ketë më kufi ndërmjet nesh dhe Shqipërisë. Ne jemi bërë vlezër nga gjaku që kemi derdhur së bashku. Asgjë më nuk do të na ndaj." Tash komunizmi i ka pas, si më thonë, edhe ato metodat që i ka perfekcionuar prej ish bashkimit sovjetik, prej Rusisë, por edhe i ka lokalizuar, do më thonë, edhe në ambientin e Kosovës. Bashkimi Sovjetik ka pas, dhe më thonë, kanë qenë të njohura metodat staliniane të likuidimit të pakicave kombëtare.
E me qenë se pushteti komunist Jugoslav kryesisht ka qenë në duart e komunistëve serb, të cilët kanë pas ndjenja anti-shqiptare dhe shoveniste, ata janë mbështet pikrisht në këto metodat të cilat kanë qenë ma brutalet mundshme. Dhe më thonë, në qëpërëndësimin e populatës, në marrjen nga familjet e personalitetet, figurave, njerëzit të cilë dhe të ndikojshin në psikologjin e ikjes e njerëzve, dhe këte me, se më thonë, metodat shumë të rafinume, tu i trajtue gjoja si bashkëpunëtorë të fashizmit, dhe tu mundua, dhe më thonë, me arsytue edhe në aspektin klasor. Në anën tjetër, për shqiptarët ka qenë, si më thonë, e pa pranushme, që ata në tokën e tyre stërgjyshore të ndihen si të huaj. Dhe kjo është veprua përveç likuidimeve, vrasjeve që jenë të njohura me masakrat e Drenicës, mandej me masakren e Tivarit dhe me, si me thonë, organizime ushtarake të cilat jenë përdorë metodat ma makabre, të i likuiduar në njërë masovike, graf, mi, pleç, njerëz të cilët kanë qenë, si me thonë, të determinum për të larguar nga vatrat e tyre. Si pas raportit, me 11 gusht 1946, të burgosurit e burgu të pejes provuan të arratiseshin. Për fat të keq, u kapën dhe në këtë rast, doktor Suliman Leshi, Skender Curri, Mirteza Kryeziu dhe Bajram Shllaku, të gjithë antarë të organizatës nacionaliste, plus 10 të burgosur të tjerë, humbën jetën. Antarët e organizatës nacionaliste në Prishtinë, ndërmjet tyre edhe Gjon Serreqi nga Ferizaji dhe Suliman Aliu nga Prizreni, u arrestua në pranverë të vitit 1945. Ky grup ndihmoj Luan Gashin dhe përcjellësit e ti. Antarët e një grupit tjetër nacionalistësh, klerik nga Peja, u arrestua në pranverë të vitit 1946. At Bernardin Lupi kishte qenë në kontakt me profesor Ymer Berishën, udhëheqës i forcave nacionaliste që operonin në Jugoslavi, mendue për Leshin, i cili vepronte si agent ndërmjetës. Antarë të tjerë të grupit të At Lupit ishin edhe Marije Shllaku dhe mësuesi Gjergj Martini, të dy nga rajoni i Shkodrës, të cilët me vonë u vranë në një përleshje me partizanët. Ata ishin agent ndërlidhës ndërmjet nacionalistëve të Shkodrës dhe atyre të Gjakovës, Prizrenit dhe Prishtinës. Me të marë pushtetin në Kosovë, komunistët nisën fushatën propaganduese, duke shpërndar afishe në për tërë Kosovën dhe duke organizuar kurse indoktrinuese, të cilat ishin të obligueshme. Ata që munganin me arsyetim, akuzoheshin për sabotim, arrestoheshin, rrieshin dhe pastaj nxirreshin në rrugë nën përcjellit të zyrtarëve të Oznas. Populata duaj të demonstrante se indiste ata dhe ata që nuk ndërpresnin punën e tyre për të ndjekur këto organizime, po ashtu rrieshin edhe futeshin në burg. Ozna, më vonë njohur si UDB, ishte aktive sidomos në 1946. Shumë persona ishin vrarë ose thjesht ishin zhdukur. Në njërën anë, edhe shqiptarët ishin shumë aktiv në këtë vit me dënimin e individëve të pakënaqur me situatën e sapo krijuar. Dhe Ozna ishte në një farë mënyre e obliguar t'i konsideronte ata si kriminal politik. Sikur kjo të mos mjaftonte, individet që konsideroheshin si të padëshirueshëm, akuzoheshin se u përkisnin grupeve të caktuara politike dhe dënoheshin nga gjykata popullore lokale, me nga 6 deri në 1 vit punë të detyrueshme. Kryetarët e këtyre gjykatave ishin agjentë të besueshëm të caktuar kryekput për këtë punë.
Platforma serbe, dhe më thonë, ka historia. Ja fillon që nga vitin 1824, por ne nuk po rrshasim në atë kohë të hershme të historisë, por nisemi nga periudha mes dy luftrave botërore, kur është bërë reforma agrare dhe kolonizimi i Kosovës. Reforma agrare dhe kolonizimi i Kosovës është bërë me qëllim që të shpopullimit të Kosovës nga elementi shqiptar dhe prurje se serbe dhe malazezve dhe dhënjë stoka pa fund, dhe më thonë në mënyrë që ata të kryo një tesën e tyre në Kosovë. Kur i shtojmë kësaj edhe konventat marveshet Jugoslavë-Turke për shpërngurin e Shqiptarve, atër në adel se tendenca serbe dhe Jugoslavë ndaj Kosovës dhe Shqiptarve është me hershme. Por si platformë, dhe më thonë e mbështjelur me atë idejën e bashkim vllaznimit dhe internacionalizmit proletarit e tjera, shfaqet më butë, por natyrisht që shfaqet më rrezikshme. Dhe kur kemi parasysh që u eliminuan shumë koka të rezistencës shqiptare në raport me serbet, atëherë kjo ishte një farë lloj mënyre përgatitje e terrenit të Serbisë për ta zvogluar ndikimin ose numerikisht për zvogluar numrin e shqiptarëve të cilët jetojnë në Kosovë, në mënyrë që të krijonin kushte dhe rrethana që përmes asimilimit dhe dëbimit të shqiptarëve të krijoheshin mundësi për popullëzimin e Kosovës me popullësi kryesisht slave, sepse kemi parasysh janë sjellë edhe serbë dhe malazez, madje rrafshi i Dugagjinit ka qenë më shumë i populluar me popullsinë malazeze. Këto janë pamjet të një ditë tregu në Kosovë, viti 1944. Varfria duket në çdo sekond të filmit. Ishte pikërisht viti kur në linjë me ekonominë komuniste, partizanët filluan themelimin e fermave kolektive ose kooperativave, gjë që rënoi ekonomitë familjare të popullit shqiptar të Kosovës. Fshatari që dikur kishte mjaftueshëm për të jetuar, u bërë shumë i varfër dhe si pasoj humbi interesin në punën e ti. Ai u bë indiferent nëse të korrat ishin të mira ose të këqija, pasi shteti ja mori të gjitha përveç një minimumi për nevojat e veta. Bordet lokale të Partisë Komuniste morën prodhimet kulturore dhe kafshët nga fshatarët. Familjet që dikur kishin bukë të mjaftueshme, tash me zërë ngopëshin, bilet gjatë festave, pasi shteti u amori grurin familjeve shqiptare dhe u ari shpërndau vetëm pak misër. Kur qeveria sekuestronte hisën e vetë të ushqimeve dhe të tëkorurave nga fshatarët, lëshonte një proklamat se ata ishin të lirë të shisnin produktet në përdyqane. Vetëm atëherë fshatarët lejoshin të shisnin ato që u kishin mbetur dhe të blinin produktet tjera. Zakonisht, dita e parë në treg kalon të heqet. Megjithatë, milicia paraqitej befas, merrte emrin e shitësit dhe konfiskonte mallrat me arsyetimin se ata nuk i kishin leje për të shitur mallrat në fjalë, thuhet në raport. Një punëtori të thjeshtë me familjen e tij i caktoheshin këto furnizime ditore sipas triskave. 1 kg misër, 750 g mish, 250 gram sheqer, 250 gjalp, 250 gram vaj, 2 kg lakër, 1 kg vez, 2 molla e tjerë. Këta individ nuk do të ishin në gjendje kur të blinin ushqime ditore me pagesën ditore që mernin, e që sillej prej 110 deri 120 dinar. Çmimet për këto ushqime ishin të tepruara, duke marrë parasysh se këto ushqime siguroheshin në formë dhuratash nga prodhuesit dhe nuk i kushtonin asgjë qeverisë. Qeveria nuk do të lejonte çmime të tregut të lirë për produktet ushqimore, për shkak të fitimit të madh që merrte nëpërmjet çmimeve fikse. Kushtet pak a shumë më të mira ekonomike në rajonin e Kosovës nuk kanë përmirësuar edhe gjendjen e papunësisë, e cila duke i se por rritet shpejt.
një vizite shkurtër se cilit qytet në rajonin e Kosovës, si për shembull Peja, Mitrovica ose Prishtina, do të mjaftonte për ta dhënë një ide për situatën. Këtu në sheshe publike, turma të mëdha të fshatarëve shqiptar shihen duke pritur nga mëngjesi deri në darkë për ndonjë lloj pune. Të flasësh me secilin prej tyre zbulon mjerimin e vërtetë. Ata po vdesin urie, ndoshta sepse kishin humbur një gjymtyr në minat e Serbisë dhe ishin lënë në mëshirën e fatit. Në shumë raste, mjekët sërb refuzonin t'i trajtonin ata. Është pak më lehtë të pajisësh me dokumente invaliditeti në aksidentet industriale. Në këtë kohë, krahas arrestimeve, burgosjeve dhe vrasjeve, komunistët jugoslavë po zhvillonin edhe një luftë të ashpër kundër gjuhës shqipe. Sipas raportit të CIA-s, fillimisht në bazë të premtimeve, gjuha shqipe ishte gjuhë zyrtare, por pushtuesit e rinj pretendonin se gjuhës shqipe i mungojnë termat adekuat dhe si rrjedhoi është pamundur që të përdoret në rrethanat e reja. Si rezultat, sërbët u përpoqën t'i bindin shqiptarët se ekzistenca e shqipes në vendet ku përdore i sërbishtja ishte e pavlerë, pasi shqiptarët kuptonin sërbisht. Gradualisht, gjua sërbe zavendëson të gjuën shqipe në zyra civile dhe ushtarake. Edhe pse diso gjuën të gjuës shqipe mund të gjenden ende në zyrat publike deri në fund të vitit 1945. Shkollat vazhduan të mbanin korespondencë në gjuhën shqipe me qendrat edukimit, me të cilat ata bashkëpunonin, por edhe kjo procedurë u vu jashtë funksionit ku nevoja kërkonte shpejtësi më të madhe dhe efikasitet kur bëhet fjalë për zyrtarët komunistë. Përkthimin e sërbisht merrte kohë dhe e bënte punën edhe më të mundimshme. Një gjë është e qartë që në raportet e amerikanëve gjithmonë shihen shqiptarët si një raportohen si një strukturë e cila është tetë të shtypur, si një strukturë jo slave, e cila është tetë të shtypur, e cila një ditë edhe do të shpërthej. Gjë që edhe ndodhi. Për dallim prej evropianëve që këtë gjë pothuajse në një mënyrë të heshtur ose heshtja atyre në një mënyrë është pajtuar me politikat e slavëve të jugut, pra Jugoslavisë, ndaj Kosovës dhe Maqedonisë. Pra, ne ende nuk kemi hasur në një parë dosje franceze, gjermane apo britanike, cilat tregojnë për të shifra, ose së paku i bënë në këtë mënyrë, dhe e shohim që implikimi Amerikanve dhe rritja Amerikanve në rolin botënor, pastaj me 1999 si fuqi ose superfuqi e vetme, shihet edhe rezultati dhe mirëqenja shqiptare. Dhe të thëtë, viti 1999, sigurisht se për shqiptarët është një vit i rikthimit të tyre në mënyrë më të barabart, më të lirë me popujt e tjerë jugoslav në ish Jugoslavi dhe në Evropë. Mësuesit që fillimisht u dërguan nga Ministria e Edukimit Publik e Tiranës në Kosovë me 1941 dhe 1942 gradualisht u larguan deri në fund të vitit 1945 në përjashtim të 3 ose 4 individëve që me sukses u integruan me autoritetet e reja. Shumica e mësuesve akuzoheshin si anëtarë të organizatave nacionaliste shqiptare. Ndërmjet atyre që u dënuan me vdekje, ishin edhe Bedri Gjinaj, profesor i shkollës normale dhe drejtori i shkollës filore në Gjakov, doktor Suliman Leshi, profesor i shkollës normale në Gjakov dhe Skender Curri e Mërtiza Kryziu, të dy mësues në Gjakov. Profesori Gjën Serreqi i lindur në Ferizaj, iku në mal, por me vonë u kap nga Ozna. Profesori Kol Margjini, u dënua se kishte qenë zëvendës kryetari lidhjes së dytë të Prizrenit, kurse vdeq në Pozharevc. Më 1946 u themeluan edhe konvikte në Prizren, Gjakov, Pej, Prishtin, Mitrovic dhe Gjilan. Ushqimi nuk ishte i mjaftueshëm për t'i përmbushur nevojat e të rinjëve që po shpenzonin energjitë në studime.
Kështu, me 1947, racioni ditor i bukës përbëj prej 350 gramësh. Me 1948, racioni ditor i bukës ushtua në 500 gram. Por në pranverë të po këti viti, nxënësit u dërguan të punojnë edhe në projekte të ndërtimit. Puna ishte planifikuar nga partia dhe vullnetarët ishin zgjedhur nga listat e përpiluara për këtë qëllim nga organizatat e rinis. Emrat e vullnetarëve të përzgjedhur me pompozitet publikoheshin nëpër gazeta në mënyrë që t'i bënin të rinj të ndiheshin krenar për të arriturat e tyre. Edhe pse, puna që po bënin ata ishte vetëm humbje kohe, pasi puna kryesore edhe më vështira në këto projekte ishte kryer nga të dënuarit politik nga Republikat e Ndryshme të Jugoslavisë. Shqiptarët që jetonin në Kosovë, në Maqedoninë Perëndimore dhe në Malë të Zi, duket se nuk kishin as edhe iluzione sa i përket komunizmit jugoslav. Komunistët, gjatë 4 viteve në pushtet, nuk ishin të suksesshëm në përpjekjen e tyre që t'i konvertonin, derisa në Shqipëri njerëzit shpesh ishin mashtruar nga jugoslavët. Kur marrëdhëniet ndërmjet Shqipërisë dhe Jugosllavisë u përkesuan, jugoslavët nxitën shqiptarët kundër qeverisë së Enver Hoxhës, pasi ishin jugoslavët ata që sollën në pushtet Hoxhën dhe grupin e tij dhe ishin përgjegjës për humbjen e Kosovës me ndihmën e komunistëve shqiptar. Kosovarët do të luftojnë në të ardhmen, siç kanë bërë në të kaluarën, për ribashkim me shtetin e tyre am, por kushtet janë që një Shqipëri së ardhmes duhet të garantojë lirinë e shtetasve të vet dhe të mbetet në orbitën e kombëve të lira, thuhet në raport. Ndërmjet viteve 1945 dhe 1947, organizues të mirënjohur të lëvizjeve nacionaliste u zhdukën në krainat ku vepronin përfshir Ymer Berishën, Gjon Sereqin dhe Kapiten Rudin. Këta burra janë shembulli patriotizmit të madh që punonin ose individualisht ose si lider grupesh. Kishte edhe nga ata nacionalist që nuk kishin ikur, jo për shkak se nuk kishin shanse, por sepse vendosën të rrinin. Kështu është rasti i Ibrahim Lutfiut, sekretar i Reis El Ulema dhe myftiu i madh i Sarajevës, i cili më vonë u bë prefekt i Kosovës. Lutfiu vendosi ta vras veten që të mos bjerë në duart e komunistëve sërb. Syl Hoti pashtu do të kujtohet si një lider i vullnetarëve shqiptar, të cilët luftuan në betejën e Pike kundër brigadave partizane afër fshatit Lisock të Kamenicës në dhjetor të vitit 1944. Mulla Idres Gjilani u tradhtua dhe u torturua deri në vdekje. Nduaj Përleshi dhe Ndoc Mirjakaj dhan jetën heroikisht në një përleshje me komunistët shqiptar. Gjatë ndërtimit të rrugës Brçko-Banovic, një organizatë sekrete njohur si Muslimanët e Rinj u krijua e përbërë kryesisht nga të rinj bosnjak, por po ashtu pjesë e tij ishin edhe disa shqiptar. Qëllimi i kësaj organizate ishte të bashkonte të gjithë muslimanët e Jugosllavisë në luftë kundër titoizmit dhe komunizmit. Pas zbulimit të organizatës në Pej, ajo në gjykatë u kamuflua si organizatë shqiptare. Bosnjakët që u gjykuan morën dënime të lehta ose u liruan, ndërsa shqiptarët ose u dënuan me vdekje ose me minimum 10 vjet punë të rënd. Thank you.
Ka pasur raste kur njerëzit kanë marrë guximin për të shkuar në Beograd dhe për të pyetur për krimet e kryera kundër kosovarëve. Komiteti qendror befasoi dhe përgjigjej me sinqeritet se ata ende nuk janë njoftuar për çështjen e fjalë, se do ta referojnë në bordin e partisë në Kosovë për sarime. Antarë të këtij bordi janë Gjoko Pajkovic, Pale Jovicevic, Qedo Topalovic, Ismet Shaqiri, Kol Shiroka, Vlëzërit Nimani dhe Mehmet Hoxha. Si antar bordi, këta burra nuk dëshirojnë të zbulojnë se ekzistojnë paknaqësi në Kosovë dhe për më shumë nuk dëshirojnë të humbin kohë me korrespondenca të gjata. Në përgjigjen e tyre, ata do të thëshin se populata është e gatshme të bashkëpunoj me sërbet në ndërtimin e socializmit në Jugoslavi dhe do t'i qëndrojnë besnik marshalli Tito dhe partis. Si rezultat, radioja dhe shtypi flasin vetëm për situatën e mrekullueshme të krijuar në Kosovë dhe Serbi nga burra me mendje dhe shkathësi të jashtëzakonshme. E shikoni, tash këto janë materialet të cilat, si më thonë, orientohen në periudhët caktuar historike. 44, 57. Po, po, jo, vetëm deri në 57 shkon edhe prishin domethënë klimin e një situate për shpërnguljen masovike të shqiptarëve. Në qoftë se ju referohemi domethënë dokumentave, po tash jo vetëm këtyre dokumentave, po edhe një urive tjera shkencore, na mund të vim të një konkludim që figurat të cilat ta i përmenin tash si njës të shqitun, si asin, tu, dhe më thonë, nuk duhet ta bitemi sepse është fjalla për trajtimit klasore të raporteve politike. Dhe në anën tjetër, është edhe humbja e, si më thonë, e shpresës së shqiptarve në njerëz të cilët i kanë përfasuar. Ka pas mjaft argumente, dhe më thonë, represioni, padrejtësitë mëdha, mos njohë e gjuhës shqipe, mos njohë e identitetit kombëtar, mos njohë e drejtës për flamurët tjerë, mirë po kjo nuk duhet t'i atribuat vetëm udhëzve shqiptarë. Aq më tepër në qovë se kemi parasysh rrjedhët e historisë, kur këta njerëz të cilët kanë dalën nga lufta, e të cilët kanë kontribuë për të trajtuar populatën shqiptare, pësin Shqipëri ashtu edhe në Kosovë, si aleat të koalicionit madhë antifashist, nuk mundet tash vetëm lëfi momental, apo arsyet klasore, dhe më thonë të hedhin gurë e drumë bita. Marshal Tito, would you like to take this opportunity when you are appearing before the people of America to give them any special message? Yes, I will take this opportunity to send my greetings to America's people, to all them in America who understand our difficulties, who have sympathy for free and independent Yugoslavia. Sigurisht, historia nuk mund të shkruhet vetëm duke u bazuar në një burim apo këndvështrim. Një qasje e ngjashme ka shkaktuar jo pak probleme dhe konflikte në Ballkan. Pikrisht për këtë shkak, dokumentet e CIA-s për Kosovën janë shumë të rëndësishme për t'i konsultuar. Në dokumentarin e ardhshëm, Zona Express do të sjellë pjesën tjetër të dokumenteve të inteligjencës amerikane. Për religionin, masakrat e kryera nga komunistët në Kosovë dhe për rezistencën e qindra mijëra burrave dhe grave për mbijetesën kombëtare shqiptare. Shikues të nderuar, kemi ndjekur kështu pjesën e parë të dokumentarit CIA për Kosovën. Shihemi pas një jave. Natën e mirë.